Ju përshëndes nderuar shikues, këto janë lajmet e mesditës në Top Channel, si çdo ditë me gazetarët tanë do të sillim informacionet më të fundit për sa i përket situatës koronavirusit në Shqipëri. 304 janë të infektuarit me COVID-19 në të gjithë vendin, por janë shtuar edhe të shëruarit. Do të lidhemi fillimisht me gazetaren Alma Demiraj për detajet. Alma, të përshëndes. Në daljet publike të Ministrisë sot u fol për moshën mesatare të infektuarve. Sa është ajo dhe si paraqitet gjendja e pacientëve? Përshëndetje Ardi, pra nga informacioni që kemi patur deri në këto momente janë 27 raste të reja që janë shtuar gjatë 24 orëve me COVID-19 pozitiv, pra duke e quar numrin në 304 sikurse e thatë edhe ju. Në shërbimin infektiv ku unë ndodhem janë 73 pacientë të cilët janë duke marrë trajtim mjekësor. Janë 7 në terapi intensive dhe 2 prej tyre janë me frymarrje të drejtuar. Mëngjesin e sotëm janë larguar nga shërbimi infektiv drejt spitalit COVID-2 që është spitali Shefqet Ndroqi apo ish sanatoriumi i Tiranës, janë larguar 3 pacientë, duke quar numrin që po merr trajtim në këtë spital në 4. 2 prej tyre janë edhe atje të intubuar, pra me frymarrje të drejtuar. Mosha mesatare e pacientëve që kanë rezultuar me COVID-19 në vendin tonë është diku te 50. Kemi edhe 9 raste të moshës pediatrike. Gjatë 24 orëve të fundit është shtuar dhe një fëmijë i moshës 13 vjeç. Bëhet fjalë për rastin e Shkodrës, Ardi, pasi nga 27 raste që kanë rezultuar pozitiv gjatë 24 orëve të fundit, 12 prej tyre janë në qytetin e Shkodrës. Janë 2 rrethe familjare, pra, sipas hetimit epidemiologjik që është bërë, të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe mes tyre është dhe ky fëmijë 13 vjeç. Me sa duket Shkodra kanë ngritur si shqetësim epidemiologët nuk po respekton ato rregulla që janë thënë për të ndërprerë zinxhirin e përhapjes së COVID-19-s. Bëhet apel që të mos shkojmë tek njëri tjetri, të qëndrojmë sa më larg në mënyrë që të ndërpresim zinxhirin dhe të mos e transmetojmë COVID-19-ën tek njëri tjetri. Pra 12 është shumë gjatë 24 orëve vetëm në një qytet. Shkodra është zgjeruar me numrin më të madh të pacientëve pra gjatë 24 orëve. Ky është informacioni. Megjithatë, Ardi, kemi patur edhe 13 të shëruar. Të mos harrojmë të japim dhe lajmin e mirë. Gjatë 24 orëve janë shëruar 13 pacientë të tjerë, duke quar në 89, pasi përveç atyre që preken, duhet të japim dhe ato që presupozojnë që janë shëruar, pasi nuk mund t'i konsiderojmë totalisht të shëruar, ata vazhdojnë të qëndrojnë të vetë karantinuar nëpër shtëpitë e tyre. Por për më tepër le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot nga zëvendësministrja e shëndetësisë, doktoresh Mira Rakacolli. Në 24 orët e fundit janë testuar 112 persona të dyshuar, për të cilëve janë të konfirmuar pozitiv 27 raste. Deri në këto momente, në Shqipëri janë testuar gjithsej 2031 persona të dyshuar, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 304 raste. Mosha mesatare e rasteve pozitive është 50 vjeç. Lajmi i mirë është që vazhdon të shtohet numri i të shëruarve nga sëmundja COVID-19. Tashmë, listës të të shëruarve janë shtruar edhe 13 të tjerë, duke quar numrin në 89. Ju informojmë se në shërbimin infektiv, aktualisht janë 73 të shtruar. 7 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Pjesa tjetër të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Gjatë orëve të para të mëngjesit janë transportuar në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, 3 pacientë nga spitali infektiv. Aktualisht në spitalin COVID-2, i cili do të ndjek rastet e rënda me insuficiencë respiratore, janë 4 pacientë të shtruar, 2 prej të cilëve janë në gjendje të rënduar, janë të intubuar. Në të 2 spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbim 81 pacient. Harta të prekurve zgjerohet në Tiranë, Durrës, Fier, Kavaj, Lezhë, Mirdit dhe Shkodër. Siç shihet nga rastet e reja në 24 orët e fundit, rastet e Shkodrës janë dyfishuar. Janë shtuar me 12 raste. Këto raste janë identifikuar në 2 rrethe familjare. Mes të tyre është edhe një fëmijë 13 vjeçar. Këto raste janë identifikuar fal gjurmimit të kujdesshëm të kryera nga epidemiologët e rrethit në terren. Kjo rritje e numrit të rasteve në Shkodër tregon edhe një herë
mos respektimin e distancimit social dhe masave të kontrollit të infeksionit që Ministria e Shëndetësisë vijon të rekomandohet çdo ditë edhe në komunikimet tona publike. Një shifër e frikshme na vjen nga qyteti i Shkodrës, ku nga 15 teste të bëra dje për koronavirus kanë rezultuar pozitiv 12 persona. Të gjithë janë pjesëtarë të familjes së 2 rasteve të infektuara që dolën së fundmi në lagjet Kiras dhe Dobrac. Lidhemi me Klodian Zhivanin për detajet. Përshëndetje, Klodian, linja për ty. Përshëndetje Ardi, janë vërtet të frikshme shifrat e 24 orëve të fundit në bashkinë e Shkodrës. Në rast se 2 ditë më parë raportonin për vetëm 2 persona të infektuar dhe gjatë ditës së djeshme u shtuan edhe 2 të tjerë. Në orët në vijim u kryen edhe 15 kontrolle, nga të cilat 12 rezultuan pozitiv. Janë të gjithë të rrethit familjar të 2 personave të infektuar gjatë ditës së djeshme. Në rast se dje raportuan për një grua në lagjen e Kirasit, e cila rezultoi pozitive, ndaj antarëve të familjes së saj janë kryer kontrollet, edhe aty rezultuan edhe 6 antarë të tjerë të familjes të infektuar. Dyshimet janë se ata mund ta kenë marrë virusin gjatë një ceremonie martore të zhvilluar vetëm 14 ditë më parë. Ndërkaq kanë dalë edhe 6 raste të reja pozitive në lagjet e Dobracit, ku kryefamiljari gjatë ditës së djeshme rezultoi i infektuar. Drejtoria e Shëndetit Publik ka vijuar gjatë ditës së sotme me të tjera kontrolle, me tampon dhe pritet në orët në vijim edhe përgjigjet. E frikshme është ajo çfarë paraqitet në qytet pasi është rikthyer normaliteti në rrugë, ka plot njerëz, trafiku i automjeteve është rikthyer sërish si ai përpara një muaji, ndërkaq policia e Shkodrës duket se ka toleruar gjatë këtyre 2 ditëve të fundit. Klodian Zhivani, faleminderit për informacionet e drejt për drejta nga Shkodra. Koronavirusi është faqur për herë të parë në burgjet e vendit. Do të lidhemi tani me Anila Hoxhën, e cila ndodhet në burgun e Rogozhinës. Anila, përshëndetje, si është gjendja e punonjësve të këtij burgu dhe apo kryen teste për tjerët? Përshëndetje Ardi nga burgu i Rogozhinës, teksa autoritetet kishin marrë masa dhe kanë bllokuar prej së paku 2 javësh takimet me familjar dhe të dënuarit. Sidoqoftë, rasti i parë është shënuar nga një punonjës i burgut të Rogozhinës, i cili është me detyrë një nga juristët e këtij burgu, i cili jeton në Tiranë, thuhet jo zyrtarisht për Top Channel. Ai ka bërë analizën dhe ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Gjendja e tij paraqitet e stabilizuar, pra nuk është në gjendje të rëndë, ai është i karantinuar në shtëpi, por së bashku me të janë vetë izoluar në shtëpi dhe nuk vinë mas në detyrë drejtori i burgut të Rogozhinës, si dhe 2 punonjës policie të cilët udhtonin së bashku me juristin për të ardhur në detyrë çdo ditë. Ndërkohë thuhet se janë kryer analizat edhe për disa punonjës të tjerë, por vetëm tani deri më tani janë të vetë izoluar vetëm 4 punonjës. Menjëherë thuhet jo zyrtarisht se është kryer zvendësimi i drejtorit të burgut të Rogozhinës dhe aktualisht është komanduar në këtë detyrë një tjetër zyrtar, Genc Fejzolari, i cili po drejton burgun e Rogozhinës. Sa kohë burgu i Rogozhinës ka 306 dënuar, por është gjithashtu një nga burgjet që prej të cilit do të dalin së paku 150 të dënuar që përfitojnë lejen e veçantë sipas aktit normativ. Edhe në këtë momente që ne flasim, ka familjar të dënuarish, të cilët kanë marrë autorizimin nga policia lokale për të transportuar familjarët e tyre të cilët gjenden brenda këtyre mureve, përfitojnë nga akti normativ dhe do të vetë karantinohen në shtëpi në mënyrë që të mos ketë përhapje edhe në burgjet e tjera të virusit COVID-19. Siç thuhet, deri më tani burgjet kanë 5300 të dënuar të paraburgosur dhe së paku 4000 pjesëtar stafesh në 24 burgje të vendit dhe paraburgime ku përfshihen efektiv policie, psikolog dhe sociolog. Deri më tani, mbasi janë bllokuar të gjitha takimet mes familjarëve të dënuarve dhe të paraburgosurve, është aplikuar në datën 18 mars, është aplikuar platforma Skype, me të cilën flasin të dënuarit të paraburgosurit me të afërmit e tyre në mënyrë që mos të ketë revolta në burgje. Sa kohë gjithashtu janë të pezulluara të gjitha takimet mes tyre dhe familjarëve. Po Ardi. Nga Rogozhina ishte live Anila Hoxha, faleminderit. Ne do të shkojmë tani në një qytet ku ende nuk ka asnjë rast me koronavirus, në Gjirokastër, ku me sa duket mjekët nuk po kursehen për tampona. Kemi në linjë Kristina Fidin. Kristina, përshëndetje, përse po ndodh kjo dhe sa teste janë kryer deri më tani?
Fardi, përshëndetje, vetëm ditët e fundit janë kryer rreth 10-12 teste, fatmirësisht të gjitha kanë qenë negative, por ju njoftoj që asnjë nga këto teste nuk ka pas të bëjë me persona të cilët janë në karantinë të detyruar në qarkun e Gjirokastërës, janë 90 të tillë që janë në karantinë të detyruar. Të gjitha persona kanë qenë rezident në qark dhe nuk kanë pasur histori udhëtimi apo kontakte me persona që kanë ardhur ishtazi në qarkun e Gjirokastërës. Kreu i shërbimit epidemiologjik më konfirmon shqetësimin se mjekët nuk po testojnë, nuk po ekzaminojnë dhe po këshillojnë në telefon, duke i drejtuar të gjitha këto raste për të kryer tamponin. Më i fundit ishte rasti një 39 vjeçare nga Krasi, për të cilën nuk u zbatua protokolli mjekësor për këto raste dhe përfundimisht u mor tamponi. Kemi të bëjmë me raste ku sipas tij përdorohen kitet e atyre mjeteve një përdorimshë, masave mbrojtëse, por edhe tamponëve. Fatmirësisht nuk kemi në fakt asnjë rast ende në qarkun e Gjirokastërës dhe masat janë të mira. Spitali ka në dispozicion 50 shtretër, urgjenca punon, por të rriqet vëmendja që mjekët nuk mund të ekzaminojnë në distancë. Kjo ka çuar në fakt edhe në një numër më të shtuar të marrjes së tamponëve që nuk bën sens në fakt për epidemiologët. Ardi. Faleminderit, ishim live me Kristina Fidin nga Gjirokastra. Qeveria publikoi në fletoren zyrtare akti normativ për qiramarrësit individ, qiramarrësit student dhe personat fizik, ku sankcionohet mos pagesa e qiras për 2 muaj. Edhe pse është një akt normativ që mund sjell pasoja morale dhe ligjore, qeveria e ka argumentuar me situatën në cilën ndodhet vendi si pasojë e pandemisë COVID-19. Për të mësuar më shumë detaje për këtë akt normativ, lidhemi me gazetarin Muhamet Veliu. Muhamet, për ta bërë më të kuptueshëm për publikun, çfarë parashikohet në aktin normativ? Ardit, përshëndes, janë 3 kategori që përmes këtij akti normativ nuk do të paguajnë qiran. Grupi i parë ka të bëjë me të gjithë qiramarrësit individ të cilët kanë kontratë qiraje përpara shpalljes së gjendjes epidemisë dhe kanë kontratë pune por të pezulluar si pasojë e kësaj situate. Kjo është kategoria e parë të cilët sipas aktit normativ nuk do të paguajnë detyrimin e qiras për 2 muaj, prill dhe maj 2020. Ndërkohë, kategoria e dytë janë studentët të cilët kanë kontratë qiraje për banesë, edhe ata nuk do të paguajnë detyrimin e qiras pra për muajt prill dhe maj. Ndërsa të gjithë qiramarrësit persona fizik juridik me të ardhura deri në 14 milion lek në vit, të cilët kanë një kontratë notariale për aktivitetin e tyre ekonomik, nuk do të paguajnë detyrimin e qiras, po për 2 muajt prill dhe maj 2020. Por akti normativ parashikon për këtë kategori se detyrimi i prapambetur i këtyre 2 muajve do të paguhet nga qiramarrësi në mënyrë proporcionale dhe të dakordsuar me qiradhënësin pas muajit maj 2020. Moment si është pritur deri më tani ky vendim i qeverisë? As pak mirë do të thoja, Ardi, nga qiradhënësit, pasi ata shprehen se ky është një akt i paprecedent i qeverisë, i paprecedent pasi qeveria bëhet palë me një kategori individësh, pra me qiramarrësit, duke ja lënë barrën qiradhënësve. Po ashtu nga ana morale dhe juridike, ky akt normativ i qeverisë është shumë i diskutueshëm. Në të njëjtën kohë, Ardi, pikërisht ky akt normativ mund të shkaktoj probleme të shumta mes qiradhënësve dhe qiramarrësve, pasi të gjithë ne e dim se nëse një individ shkon për të marrë një shtëpi me qira, nuk nënshkruan një kontratë. Kjo për të shmangur detyrimet tatimore nga qiradhënësi. Dhe një pyetje tjetër, si do të vijojë izolimi këtë fundjavë, Muhamet? Do të procedohet në të njëjtën mënyrë si dhe 2 fundjavat e shkuara, duke filluar nga ora 13 e ditës së nesërme deri të hënën në ora 5 të mëngjesit. Do të jetë një ndalim qarkullimi total si për individët, po ashtu edhe për makinat, përveç asaj kategorie tashmë të lejuar dhe të përcaktuar për të lëvizur në territorin e Shqipërisë. Të falenderoj për informacionet, ishim live me Muhamet Veliu. Ky është Top Channel.
Presidenti Ilir Meta ju bashkua apelit për të mbështetur media në këtë situatë të vështirë që po kalojnë për shkak të koronavirusit. Duke shpërndar reagimin e gazetarëve europian, kreu i shtetit thotë se mediat, gazetarët dhe stafet e tyre mbështetëse, të cilët janë në vijën e parë të raportimit, nuk mund të braktisën në këto momentet e për të vështira. Mirënjohje dhe solidaritet për punën e shkëlqyer heroike dhe adetare në shërbim të informimit publik, transparencës dhe mbrojtjes së shëndetit të çdo qytetari, thotë presidenti Ilir Meta. Ndërkohë edhe shoqata e gazetarëve europian, seksioni shqip ka bërë një apel për ndihmuar media në këtë situatë të vështirë që po kalon. Shoqata e gazetarëve europian seksioni shqiptar përmes një letre të hapur drejtuar krerëve kryesor në vend, ambasadorëve të SBA, BE dhe OSBE, kërkojnë suport financiar për televizionet, gazetat dhe mediat online, në kushtet kur sipas tyre ky treg po has në vështirësi të mëdha të krijuara për shkak të masave të marra për koronavirusin në vend. Duke mos hedhur poshtë faktin se këto masa janë të nevojshme, gazetarët thonë se frenimi ekonomik me efekte sociale ka sjellë vështirësi edhe për redaksitë e lajmeve. Rezulton se një numër i konsiderueshëm televizionesh dhe gazetash, përfshirë dhe ato online, kanë filluar me shkurtime në stafet respektive, largime nga puna për shkak të situatës së krijuar dhe përgjysmime të pagës pa parë lajmërim, duke argumentuar me problemet financiare. E gjitha kjo në një periudhë ku pjesa dërmuese e gazetarëve janë angazhuar më shumë se dje në raportimin e gjendjes. Gazetarët janë në vijë të parë të raportimit duke rrezikuar jo pak dhe jetën e tyre për të përmbushur misionin dinjitozat të informimit të qytetarëve në shërbim të interesit publik. Duke parë këtë situatë që sa vjen dhe po përkeqësohet, edhe duke e konsideruar median si shumë të rëndësishme për demokracinë e një vendi, gazetarët apelojnë për ndikim sa më të shpejtë të jetë mundur në krijimin e një pakete lehtësuese dhe mbështetëse shumë dimensionale për të gjitha mediat, duke filluar nga ato kombëtare, lokale, të shkruara dhe online. Propozimet konkrete mund të hartohen pas diskutimesh me përfaqësuesit e mediave të vendit që në mendimin e gazetarëve duhet fillojnë sa më shpejt të jetë mundur për të mos lejuar përkeqësimin e situatës dhe përkeqësimin e cilësisë së informimit publik, shkruajnë në letrën e hapur gazetarët. Kriza ka kapur dhe grupe mediatike me emër në vendet më të prekura. Ndjekim në vijim se çfarë zgjidhje i ka dhënë Mediaset në Itali krizës financiare. Koronavirusi ka gjynjëzuar ekonomitë mediatike në mbar botën. Mediat janë në krizë në çdo vend, ku disa nga masat e marra janë mbyllja e disa programeve, shkurtimi i stafit dhe përgjysmimi i pagave. Disa shtete si Spanja dhe Greqia kanë miratuar vendime për të ndihmuar median. Edhe media italiane është shumë e prekur nga kjo krizë. Nicolo Querci, drejtori qendror i burimeve njerëzore dhe operacioneve të grupit Mediaset, shpjegon në një letër për të gjithë punonjësit se ngecja e tregut reklamave në një kontekst të një pasigurie të tillë e kombinuar me nevojën për të pezulluar prodhime të caktuara dhe për të modifikuar në mënyrë të konsiderueshme organizimin e punës, po ndikon gjithashtu në rezultatet ekonomike dhe financiare të grupit. Gjithashtu, në Kolonjo Monzese, kompania po synon të përdorë rrjetat e sigurimeve shoqërore të parashikuara nga dekreti Cura Italia, i kufizuar në periudhën e urgjencës dhe për ato zona që në këto ditë preken nga një ulje, madje edhe pjesëshme veprimtarisë së tyre. Në thelb kjo do të thotë të paktën 2 javë pushime nga puna për një seri të punonjësve të Mediaset, të prekur nga ulja e orëve të punës. Për më tepër, më 28 mars, sindikata dhe drejtuesit e transmetuesit televiziv arritën një marrëveshje për heqjen e pushimeve dhe lejeve të prapambetura që i referohen vitit 2019. Sidoqoftë nuk ka asnjë marrëveshje për një heqje prej 30% të pushimeve dhe lejeve të vitit 2020. Sipas dokumentit të nënshkruar, pra deri më 30 qershor 2020, të gjithë punonjësit e Mediaset që punojnë nga shtëpia duhet të kenë konsumuar të gjitha pushimet dhe të gjitha detyrimet e prapambetura të lejeve të vitit 2019. Deri më 30 qershor do të ketë gjithashtu 4 ditë mbyllëse kolektive. Siç shpjegohet në fund të dokumentit, marrëveshja lejon për momentin të përballen me efektet e krizës, me masa që ende nuk janë veçanërisht të rënda për punonjësit e Mediaset. Kompania ka konfirmuar se po studion me kujdes përdorimin e rrjetave të sigurimeve shoqërore, të parashikuara nga dekreti Cura Italia, me qëllim që të lehtësohen pasojat e rënda ekonomike në llogaritë e grupit. Fermerët në urën vajgurore po jedhin produktet në rrugë, ata thonë se po falimentojnë pasi nuk ka treg. Tonelata me prodhime bujqësore po hidhen buz kanaleve ose rezervuarve dhe lumenjve këto ditë në fshatrat e urës vajgurore. Fermeri Flamur Qela thot se kanë mbjell 5 hektar tranguj, por nuk kanë se ku t'i shesin. Këto i kemi hedhur para 2 ditësh, rreth 7 ton sallator. Po përse i keni hedhur? Kemi hedhur se s'kishte treg, nuk e mbulon dot me shpenzimet. Nuk mbulojnë dot punëtori. Jo shpenzimet, që me 50 lekë nuk fitojmë dot as 100 lekë.
Një tjetër fermer, Fatmiri, shprehet se jemi në fazën e pjekjes së domates së vogël, por nëse situata vazhdon njësoj, nuk do të ketë treg as për këtë produkt. Tregu është zhvillur për momentin. Po. Hapet djegj si dihet. Po ku do ta çoni prodhimin? Në lumë, kemi lumin afërt pak. Afërsisht aty janë hedhur 7 milion lek, 58 milion lek për të vilane. Me sa humbje mund dilni? Me 100 milion. Po me shpenzime të mëdha, mas i vjet jemi piramidë. Zona e Samaticës si dhe Drenovicës në bashkinë e Urës Vajgurore është një nga zonat më prodhuese, e cila ka eksportin më të madh në treg, ndërsa ditët e sotme është duke shkuar drejt falimentimit të plot. Romët po ndihmojnë komunitetin e tyre duke shpërndarë ndihma në disa fshatra të Fierit. Romët për Romët, në këtë moto aktivist të komunitetit rom në Fier shpërndan pako ushqimore për familjet në nevojë. Situata e krijuar nga koronavirusi ka rënduar dhe më shumë jetesën e komunitetit rom në 3 fshatra të bashkisë së Fierit. Ndihmat u shpërndan në fshatrat Driz, Baltës dhe Mbrostar. Ne jemi një grup aktivistësh që jemi mbi 30 veta. Kemi ndarë sot në Driz, Mbrostar dhe tani jemi në Baltës. Edhe sot kemi ndarë gati 230 pako ushqimore, që një pako është rreth 50.000 lekë të vjetra. Në një farë mënyrë, mund të quhet ndihmë Romët për Romët? Po patjetër për arsye se shoqëria hapur për Shqipërinë është e fokusuar dhe sidomos për Romët në nevojë që kontribuon në gjithë Shqipërinë. Ju personalisht çfarë ardhurë ekonomike keni në familjen tuaj? S'kam ardhur fare në punoj privat. Tash është izoluar. Me çfarë punë merri? Me saldime, me gjëra të ndryshme. Jemi pa punë, e tani fal Zotit, bravo qoftë Edi Ramës, i ka bërë dhe bashkë me kryetarin e bashkisë. Nevoja urgjente për ushqime ka bërë që përfituesit e këtyre ndihmave të mos e zbatojnë largësinë më shumë se 1 metër nga njëri tjetri, duke krijuar rrëmuj në këtë situatë të rëndë. Në vijim ju sjellim historinë e një familje në Kamës e cila ka 11 antar dhe izolimi është me pasoja, duke i lënë jo vetëm pa shkollë fëmijët, por edhe pa bukë. Ndjekim Andi Borën. Këtu ndodhemi në shtëpinë e Tefik Brukus, i cili banon në fshatin Laknas, pjesë e bashkisë së Kamës. Këto ditë izolimi, kjo familje e ka pasur shumë të vështirë t'i përballojë, për shkak sepse përbëhet nga 11 antar, dhe asnjëri prej tyre nuk është në marrëdhënie pune. Morëm ca ushqime, ca miell, edhe me ato jemi tani punë ditë që ata mund të marrojnë, edhe se si do bëhen të halli jonë. Nuk ka ardhur dikush nga bashkia të sjellë ndihmë? Na kanë prumë i qese, me 2 kg makarona, 2 oriz, 1 vaj, 1 thes patate. E dikush të kalbra, 3 kg molla, edhe nuk i kemi pa ndërë. Vështirësitë ekonomike të kësaj familje kanë ndikuar edhe në edukimin shkollor të fëmijëve. Në çfarë klase je? Unë jam në klasë 8. Mësimet po zhvillon? Disi. Po përse disi? Sepse nuk kam internet çfarë të bëj. Nuk kam. Jomita, po ti në çfarë klase je? Jam në vit të parë. Edhe ti të njëjtën vështirësi? Njëjtën. Nuk kam mundësi ku të bëj detyrat. Nëna Tia numëron 77 vite mbi supet e saj, por edhe pse në pleqëri, asaj duhet të shohë niprit, mbesa dhe djalin e saj, teksa jetojnë mes vështirësive. Pensioni i saj ka qenë një ndihmë shumë e madhe për këtë familje. Sa pension merr? Sa pension 90.000. Ilashet do me i marrë, po do me marrë vënë, po do me marrë millin, se jesin pa bukë. Se janë kryesorja, me pa ushqime. Po së ditë qështu, kemi ardhë kolla me zërë, me ta e pa ta. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian po zhvillojnë konsultime për të vendosur se kur do të hapen kufit e mbyllur për shkak të koronavirusit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha sot se po zhvillohen bisedime mes vendeve anëtare të BE-s në lidhje me mundësinë e zgjatjes ose jo të mbylljes së kufive përtej festës së Pashkëve. Ne jemi në konsultime me vendet anëtare se si do të vazhdohet pas kësaj feste, tha ajo e cituar nga Reuters. Von der Leyen përsëriti gjithashtu se buxheti i ardhshëm i Bashkimit Evropian duhet të marrë formën e një plani Marshall të ri për të nxitur rimëkëmbjen e Europës nga shpërthimi i koronavirusit. 2 vendet me numrin më të madh të viktimave nga virusi janë Italia dhe Spanja, të dyja anëtare të bllokut.
Në 17 mars, vendet e BE-s ranë dakord të mbyllen kufit për të gjitha udhëtimet jo thelbësore për 30 ditë. Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara së kaq ka miratuar një rezolutë që kërkon bashkëpunim ndërkombëtar në luftën kundër pandemisë. Rezoluta ishte dokumenti i parë i miratuar nga organizata me 193 vende anëtare, për sa i takon pandemisë që ka përfshirë botën. Ajo paraqit nga Zvicra, Indonezia, Singapori, Norvegjia, Liechtensteini dhe Ghana e u miratua me shumicë dërmuese votash. Presidenti Amerikan Trump ka bërë për herë të dytë një test koronavirusi për të provuar metodën e re dhe të shpejtë që nxjerr rezultatin brenda pak minutash. Maskat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të detyrueshme, por po të duan le t'i mbajnë, tha Trump. Presidenti Amerikan sapo kishte bërë një nga testet që nxjerrin rezultatin për koronavirusin brenda pak minutash dhe rezultati ishte negativ. Deborah Birx, antare e grupit punues për luftimin e koronavirusit, emëruar nga presidenti Amerikan Donald Trump, tha se qendrat për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve do të shtonin në ditët e ardhshme një rekomandim për vendosjen e maskave në udhëzimet për masat mbrojtëse. Por ajo shtoi se të gjithë amerikanët, të cilëve u është kërkuar të qëndrojnë në shtëpi, nuk duhet krijojnë një ndjenjë të rreme sigurie, se ata do të mbrohen plotësisht nga sëmundja duke vendosur maskat. Numri të vdekurve në Shtetet e Bashkuara u rrit me 1000 gjatë një dite të vetme, shifër kjo që nuk ishte shënuar më herët. Tani bilanci i viktimave atje shënon në 5887, ndërsa infektimet janë 243.000. Ndërsa ekonomia amerikane po vazhdon të ndjej pasojat e krizës së koronavirusit, seanca informuese në Shtëpinë e Bardhë u përqendrua fillimisht tek masat për të mbështetur financiarisht amerikanët dhe ekonominë e vendit. Sekretari i thesarit Mnuchin ju përgjigj pyetjeve të gazetarëve për vonesat në disbursimin e fondeve të asistencës për çdo amerikan, apo për sistemin bankar që do të mundsojë transferimin e fondeve te kompanitë private. Sipas sekretarit, pikësynimi është që fondet të mbrijnë në destinacion gjatë javëve në vazhdim. Shtëpia e Bardhë ka marrë një raport të shërbimeve sekrete me provat se Kina fshehu për masat e vërteta të shpërthimit të epidemisë koronavirusit. Sipas një raporti të shërbimeve sekrete amerikane të përgatitur për Shtëpinë e Bardhë, Pekini e ka ulur numrin e rasteve të infektuara me koronavirus dhe të vdekjeve prej tij. Të dhënat kineze pritet të analizohen. Bloomberg News citon 3 zyrtarë amerikanë që nuk kanë dashur të identifikohen, të thonë se të dhënat që ka bërë publike Kina lidhur me numrin e infeksioneve dhe të vdekjeve janë qëllimisht jo të plota. 2 nga zyrtarët thanë për Bloomberg News se shifrat e publikuara nga Kina janë të falsifikuara, megjithatë deri tani nuk është bërë publik asnjë detaj më tejshëm i raportit. Kina i hodhi poshtë përfundimet e shërbimeve sekrete të SBA-s. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme, Hua Chunying, tha se Kina ka qenë e hapur dhe transparente në lidhje me shtrirjen e shpërthimit të virusit dhe akuzoi Washingtonin se po përpiqet t'ia kalojë fajin të tjerëve. Ekspert nga fusha e mjekësisë janë bashkuar gjithashtu korit të skepticizmit lidhur me numrin e infeksioneve dhe të vdekjeve në Kinë. Kryetari i Shoqatës Botërore Mjekësore me qendër në Francë, Dr. Frank Ulrich Montgomery, tha se shifrat e Kinës nuk janë të besueshme. Sipas Montgomeryt, shifrat e ulta kineze janë të pakuptimta dhe Pekini po jep të dhëna të gabuara. Nga sa thon mediat, shërbimet funerale në provincën e Hubeit kanë porositur javët e fundit me mijëra urna. Numri i urnave të dërguara në provincë është shumë herë më i madh se sa i personave të deklaruar të vdekur nga shpërthimi i koronavirusit. Këto ishin lajmet e mesditës. Shqipëria Live vjen pas pak për ju të nderuar shikues. Mirupafshim.